Pjesëmarrës, mirëdita dhe mirë se keni ardhur në ceremoninë e hapjes së javës globale të paras për vitin 2023. Në sloganin Administro paratë tua, kultivo të ardhmen tënde, si vjet është viti i 9 që Banka e Shqipërisë në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit, Shoqëratën Shqiptare të Bankave, por edhe partnerë të tjerë, organizojnë aktivitete të larmishme në kuadër të kësaj jave. Është kënaqësi që hapim javën globale të paras. Edukimi dhe përfshirja financiare janë midis objektivave kryesor që ka Banka e Shqipërisë. Kemi përgatitur një strategji kombëtare të edukimit financiar në bashkëpunim dhe me partnerët tanë ndërkombëtar si banka botërore dhe partnerë të tjerë. Edukimi financiar ju shërben të rive në radhë të parë për të gjykuar sa më mirë për organizimin e financave të tyre, për kursimet, për investimet dhe për të përgatitur më mirë për jetën e tyre në të ardhmen. Unë mendoj që këtë vit, sidomos pas krizave që kemi kaluar, edukimi financiar, menaxhimi i parave, menaxhimi i buxheteve bëhet gjithnjë më i rëndësishëm. Është kënaqësi e veçantë jemi sot në këtë javë kaq të rëndësishme, ku dhe slogani i këtij viti e tregon rëndësinë që edukimi financiar ka për gjithë ne për jetën tona. Paraja është një diçka e domosdoshme që ne na udhëheq gjatë gjithë jetës sonë dhe disa njohuri bazike duhet që secili prej vollatës t'i ketë. Azdreni, po, rreth meje të përbashkuar me një dëshirë e një qëllim, të gjithë atje duke ju betuar të lidhin besën për kursim. Shumë e bukur, mund ta tregojmë edhe nga kamera kështu si foto. Okej, ja kemi kamerën. Është punim i një prej fëmijëve. I një prej fëmijëve, po.